Arsyeja pse jam këtu, flet më shumë se sa prezenca ime. Kjo është një arsye që nuk kisha dashur me ekzistu ndonjëherë. Përshëndetje, ju faleminderit shumë edhe për juve, ju përshëndesim edhe ne në Federatës të Referve të Kosovës, ju faleminderit shumë. Faleminderit. Shkon se skena shumë kohë, faleminderit. Faleminderit. Hajde se kurrë të lutna, ai rregull, hajde. Për vete, për ever hoqë shkrinja. Ua, besot. E mverit, e ver huajgjën, edhe për e ver huajgjën e dhoa. Qa që shumë që i duhet? E dan, veç e tërë të zonë të pranohet. Kur të ka njëri në zamër, të bur, këtë damor, më në qyllu, këtë veç, ku që zikë.